në këtë. Pra, si s'ka pikë konfirmimi? Jo tek kjo që thoni ju, po tek ky plan, tek ky plan. Këtë pra po të them pra, se vim në 2030, automatikisht këta mund të lëvizin ashtu si kundër po thotë edhe zotria. Çështja është e tillë, kur dikush të troket në mënyrë direkte në shtëpi dhe kalon kufit e tu, dhemshuria, altruizmi, ndjenja njerëzore, humaniteti, morali kristian nëse doni ta përdorni apo morali teist nëse doni ta përdorni ose islam që se do ose përdorni. Islam në atë rast po më flas nga përqasja ime i vetëm ti kthehemi 99-s çfarë ndodhi ishin rreth 500.000 vëllezër miq që erdhën nga Kosova trokitën në dyert madje nuk ju dha as mundësia për trokitur sepse u hapën portat e shtëpive të shqiptarëve për vëllezërit tan kosovar. E pra, shtëpia shqiptare dhe realiteti e Zotit dhe mikut, por realiteti ishte ky. Të gjithë dinim që kjo ishte për një periudhë kohe. Dhe këta njerëz pas pushimit të luftës do të riktheheshin për ta rindërtuar shtëpinë e tyre, për ta rindërtuar ekonominë e tyre. Por në rastin e fjalë, ne nuk kemi të bëjmë këtu me fatkeqësi të cilët vinë trokasin në kufit tan. Por kemi të bëjmë me një plan masash, i ngjashëm me plan masash, nuk pyetet askush, nuk hapet një diskurs publik. Është dikush që vendos për fatet tona kombëtare, një person, një individ, dhe jam i bindur që edhe antarët e parlamentit të majorancës nuk kanë një informacion lidhur me këtë gjë. Nuk e di e keni marrë një nga ata në pyetje. Janë marrë sigurisht kanë. Edhe çfarë kanë thënë? Fakti kemi ftuar në emision pastor dhe kanë vendosur të mos dalin. Pra rasti është i tillë, zonja Mëhillin. Po pastaj kemi pyetje, kemi patur. E vërtet. Rasti është ky. Detyruan që të reagonin pasi rrodhën në media disa detaje. Pra unë si pastor natyrisht e kam shumë të vështirë se të gjithë panelistët këtu për të pasur të komunikim këtë lloj retorike. Sepse do të qëndroj krejt në një kahje tjetër të të parit fenomenit. Në dimensionin e dhemshurisë, moralit, kujdesit dhe hapjes së vendit. Por, duke parë që situata është krejt ndryshe, pra kemi të bëjmë me një kontingent njerëzish, të cilët nuk kanë ardhur në Shqipëri, por kanë shkuar në Itali, dhe Shqipëria është një vend tjetër, është një vend i tretë. Tani del dikush që merr një vendim, i cili ka një gravitet jo të lehtë, por ka një gravitet shumë të rëndë. Edhe unë që në fjalën tim e hyrëse ju tregova se si mund të ndryshojnë dhe dinamikat në raportet sociale, në raportet kulturore, në raportet gjuhësore, në raportet që lidhen me rendin. Kjo duket pak ekstreme, me thënë drejtë.